Kombëtarja shqiptare do të japë në Prag dorën e fundit të përgatitjeve për sfidën në Ukrainën. Kuqezinë kanë mbyllur tashmë seanca stërvitore në shtëpinë e futbollit për të zhvendosur në kryeqytetin çek, ku do të luhet edhe përballja e parë e grupit të Ligës së Kombëve. Mesushori Qazim Laçi, një prej autorëve të golave në kampionatin evropian, kërkon mbështetje nga tifozët, ashtu siç ndodhi në Gjermani. Patjetër janë ndërkushtar të fortë, ndërkushtar si ishin ato pjesë në evropian. Patjetër do jetë shumë e rëndësishme se tifozët të vinë të na mbështesin si erdhën. Edhe në Gjermani do jetë një moment shumë i bukur për të gjithë lojtarët, dhe sidomos për të gjithë tifozët që do vinë në Albania, pse do jetë ndeshja e parë mas Europianit, do ta kemi shumë nevojë për tifozat, edhe mbështetjen e tyre, edhe për ndeshjen me Gjorgjin, por dhe ndeshjet e tjera si do vinë. Për mbrojtësin Marash Kumbulla, sfida e së shtunës është shumë e vështirë, por shtoj se ekipi është gati për të arritur tek fitoria. Besoj se grupi është gati, jena të servitë shumë me intensitet fort, dhe jena gati për të dy ndeshje. Besoj se janë ekip shumë të fort, kanë lojtarë me cilësi, po besoj se edhe na kanë shumë cilësi. Do jetë një ndeshje shumë ekuilibrate dhe me vështirë, do të thonë, jo me kundërshtarin, shohim, inshallah po fitojmë. Përpos Ukrainës, kombëtarja shqiptare gjendet në grupin B1 të Ligës së Kombëve së bashku me Gjorgjinë dhe Republikën Çeke. Fitoria divizionit shpërblehet me një bilet kualifikuese në botërorin e vitit 2026. Ndeshjet e kuqezinjve do të vinë ekskluzivisht falas në televizionin kombëtar Klan.